Përshëndetje. Sot do të flasim për çantat dhe pikërisht për çantat të cilat janë shumë të veçanta në formën e tyre. Unë kam nxjerrë këtu disa nga çantat e mia. Jam shumë detajiste dhe çantat me forma të ndryshme edhe jo fort të zakonshme më pëlqejnë shumë. Kam menduar që të realizoj edhe vetë disa çanta. Sot njërën prej tyre do ndajmë me ju. Unë në fakt kam realizuar një qëndisje me dorë, është një punë shumë voluminozë dhe kërkon tepër kohë. Të tilla bëjnë edhe mamat tona edhe zakonisht përdoren për të vendosur në kornisë si zbukurim, por është një detaj që mua më pëlqen shpesh dhe e marrë për dorë madje edhe në veshje, bëj xhepa me këto lloj qëndisjesh. Në fakt, nuk jam vetëm unë që e bëj këtë përzgjedhje, por edhe një stiliste shumë famshme, Uljana Serxhenko, ka pikërisht të njëjtat prekje në stilin e saj. Sot ne do të realizojmë një çantë. Çanta jonë do të ketë formë vezak, ashtu si edhe qëndisja që ne kemi. Dhe tani do të fillojmë nga puna. Do ju tregoj se si mund të fillojmë dhe të realizojmë çantën. Në fillim, ne do të presim formën e saj. Mendoj që ta bëjmë pak më të madhe se sa qëndisja, kështu që do dalim disa centimetër larg. Na duhen dy pjesë të tilla, një për pjesën para dhe mbrapa. Dhe më pas, pjesën e qëndisur, ne do ta qepim në njërën prej tyre. Fillojmë prerjen. Pasi kemi prerë dy pjesët, të cilat do i pastrojmë edhe në syzator, mirë është që të vendosim shenja për mezet, kokën lartë, pjesën poshtë dhe ansoret. Sepse kjo do të na ndihmojë në qepje dhe në bashkimin e pjesëve. Tani, ne do të na duhet një tjetër pjesë tekstili e cila do të qëndrojë anash për t'i dhënë vëllim çantës sonë. Për këtë, ne do të matim gjatësinë e gjithë rrethit që kemi. Gjatësia jonë është 115 cm, ndërkohë që gjerësin e vendosim ne si pas preferencës sonë. Ne tani do të vizatojmë dhe do të presim shiritin i cili do të na japë dhe gjerësin e çantës. Ka dhe një detaj tjetër që nuk duhet të harojmë. Ne do të merremi dhe me vendosjen e zinxhirit që çanta të jetë jo vetëm e bukur, por edhe funksionale. Prandaj, do ta presim në mes, njërën anë, dhe do të vendosim zinxhirin. Vendosja e zinxhirit është gjëja e parë që ne do të bëjmë tani. Më pas, do të bashkojmë të dy anët e gjerësisë dhe do të vazhdojmë edhe me bashkimin e pjesëve të tjera të çantës dhe do të gjejmë edhe një rip të bukur për të. Vazhdojmë tek qepja. Sapo kemi përfunduar me çantën dhe ky është rezultati. Duket një çantë që na kthen shumë pas në shekuj, edhe sidomos edhe figura që ka të qëndisur e bën këtë efekt akoma më shumë, por në momentin e fundit, pasi përfunduam si qepuri,
Ndjeve që diçka i mungonte, edhe kjo prekja e fundit e këti shiritit gold e qonë vërtet në atë epokën me mbretëresha, me ato fustanet e fryra, edhe është një çantë interesante që përveç se është funksionale, sepse ne i kemi vendosur edhe pjesën e zinxhirit, dhe ka një hapësirë mëse të bollshme. Kjo gjithashtu mund të lihet edhe diku afër një manekine ose diçka tjetër që mund të kemi në shtëpi të një stili mbretëror dhe kjo mund të shërbej përveç se për aspektin e saj funksional edhe në kuptimin e parë si një çantë, mund të shërbej gjithashtu edhe si një diçka dekoruese në dhomën tuaj afër rrobave që ju i keni shumë për zemër. Shumë faleminderit që na keni ndjekur dhe shihemi sërish të premten tjetër. Thank you.